qoftes, takohemi edhe për këtë javë me të ftuarin e radhës, kam dërën dhe kënaqësinë të kem në studio. Imazhin e fytyrës së një mashkulli që ka mundur të zërvendin e dytë në një spektakl sekondar është Future Fashion Phase World 2017. Një spektakl bukurie që ngriti dhe uli si pari me shumë sukses në Turqi. Arbër Abdullahi, mirëmbrëma dhe mirë se vjen në studio. Mirëmbrëma, faleminderit. Është edhe kënaqësi ime, ju preva fjalën ndërkohë. Është edhe kënaqësi ime. Dhe kënaqësi ime që erdha në këtë studio. Së pari dua të falenderoj Albana Qakshirin që më bëri pjesë këtij kontesti ose eventi. Dhe së dyti dua të falenderoj televizionin Sot Shtata dhe emisionin tuaj. Faleminderit. Ne jemi modest, megjithatë edhe pak të pjesën e falënderimeve bënim. Pa. Po gjithsesi e marrim të mirë qenë edhe pjesën e falënderimeve. Arbër, juve jeni nga Tetova. Po, un jam nga Tetova, nga më sakt jam nga një lagje e Tetovës e cila quhet Rrecica e Vogël. Kam lindur atje, jam rritur, mund të them, dhe në Shqipëri dhe në Tetovë, sepse të dyja janë pjesët e mia për shkak se maman e kam nga Pogradeci, ndërsa babin e kam nga Tetova. Të dy shqiptar, duhet të theket. Pra, një shqiptar që përfaqëson Shqipërinë. Po, një shqiptar i Maqedonisë që përfaqëson Shqipërinë. Sa garues merrin pjesë në Future Fashion Phase World? Merrin pjesë më shumë se 20 shtete. Ishin prapërsi, ishin 32 garues, por disa nuk mundën që të arrinin të merrnin vizën për të ardhur në këtë kontest. Fatkeqësi kjo për ata. Dhe ju keni zënë vendin e dytë, keni marrë edhe disa çmime që do të ndalemi. Keni zënë vendin e dytë në këtë edicion. Po, vendi i dytë ishte first runner up. Ndërsa vendin e parë mori një djalosh nga Ukraina i cili quhej Nazar. Vendi i parë ishte Grand Prix Supreme, emrin e kishte çmimi. Ndërsa vendin e dytë dua të cek se çmimet ndaheshin në dy pjesë, në moshën e ullët që ishin adoleshentët, nga nën moshën 20 vjeç dhe mbi moshën 20 vjeç. Ndërsa unë mora çmimin vendin e dytë mbi moshën 20 vjeç. Në fakt Shqipëria mori çmimin. Në fakt duke qenë kaq afër vendit të parë, vendit të dytë, sigurisht që është edhe ajo keqardhje që pse nuk munda unë të rëmbej kurorën e fashion e misterit, por fati rastësia bën të vetën. Si u ndjet në atë moment kur është thirrur emri juaj? Ishte një emocion i paparë në skenë, megjithëse kishte shumë njerëz aty, prapë nuk doja të shigoja në. Fillon pjesa që ikin ca, ikin edhe pak të tjerë dhe pastaj ngelet vetëm top 5. Kështu ishte organizuar. Jo, ajo ishte organizimi ishte se nga fundi jepeshin çmimet e fundit që ishin disa çmime të thjeshta, si për shembull Miss Charm ose Miss Continentet. Pastaj vinte si çmora unë çmimin Mr. Balkani, ishin Miss Continentet që dhuroheshin. Ishin çmime që u dhanë gradualisht. Po, gradualisht dhe në fund u dhanë çmimet kryesore, të cilët ishin first runner up, second runner up, dhe third runner up, por ishte first runner up për mashkull dhe first runner up për femër. Po. Dhe çmimi i parë ishte grand për femra dhe për mishkull. Po. Dhe ti u ndjeve mirë kur ishte një emocion shumë i bukur. Përveç se pjesës së bukur patët kështu ankth. Nuk kisha shumë emocione, do të them nuk kisha shumë ankth në skem përveç se emocione. Në çfarë qyteti Turqisë u organizua në event? Kemer Antalya, në një hotel Maramëndës, Limra Resort. Ishte një javë shumë e bukur që ja vlen të mbahet mend dhe të përmendet. Juria ishte juri ndërkombëtare, besoj. Po, ndërkombëtare, juria fillonte nga Sri Lanka, më falni për shkak se nuk më kujtohen gjithë, sepse nuk kisha shumë. Ishte një Brazili,
Turqia, ishte Albana Qakshiri, ajo që përfaqësonte Shqipërinë në juri, të cilën e përshëndes. E përshëndesim, kolege, në fakt, po, sigurisht kjo juri ndërkombëtare përzgjodhi pastaj edhe imazhin tuaj. Dhe imazhin ton. Nëse më lejoni të flas për si shkuam në... Patjetër, unë do ta bëja këtë pyetje. Në rregull. Si lindi propozimi i parë që ju të përfaqësonit imazhin tuaj pranë këtij eventi bukurie? Po. Ju kishte pikasur dikush më përpara, kishte marrë pjesë në evente të tjera bukurie? Albana Qakshiri më njoftoi sepse tha se ti përmbush të gjitha kushtet për shkak se je i gjatë dhe... Pra, mos gaboj, ju duhet të japim edhe këtë sjarim për shikuesit, jeni 21 vjeç, jeni 1.92 cm i gjatë. Ka ndodhur një gabim tek ajo tek në gjatësia ime. Po, jam 1.95. Jeni mi. Për shkak se mua më pyetën... Në fakt të dhënat për prake që kam gjerë nga faqe juaj në internet. Ka faqe e Future Fashion Faces World. Kjo. Pra, ju erdi një ftesë? Më erdi ftesë nga Albana Qakshiri, tha ju i përmbushni të gjitha. Dhe i të okej, pastaj? Pastaj, unë isha shumë i emocionuar nga kjo ftesë dhe isha konfuz më sakt. Bushkoj, fitoj, sfitoj, si gjithmonë. Normale, sepse nuk dija me kë kisha të bëja atje, nuk dija se sa... Shigoja fotot e konkurentëve... Plus ishte dhe eksperiencë parë për ju. Po, eksperiencë parë. Shigoja fotot e konkurentëve të tjerë dhe ata dukeshin kaq profesional sa mua më dukeshe vetja asë gjikundi. Në krahasim me ata. Por... Besua tek vetja dhe nisët drejt Antaljas. Drejt Antaljas për të përfaqësuar kombin më të bukur. Kështu që në arritëm, ishte data 5, kur arritëm në... Në nëntor? 5 në nëntor, kur arritëm në Antalja, ishim shumë të lodhur, ishte ora rreth 10, dhe prisnim që furgonit të nashpjente në hotel. Të akomodoheshim në hotel, por në momentin që prisnim në furgonin, shoferi priste dhe 3, 2 konkurent dhe një nga juria, të cilët ishin nga Sri Lanka. Ata ishin miqtemi të parë që i kam njohur atje. Më pas vajtëm në hotel, u akomoduam në dhëm bexhat, këto ishin bexhat, në qofse... Mundet pak? Po. Faleminderit. Bexhi personal. Bexhi personal, të cilin duhet ta kishim gjithmonë në prova, në vetëm në performancë nuk e mbanim këtë. Ndërsa kjo ishte bluza që e mbanim në për performanca, në për praktikën që e bënim gjatë ditës. Ishte një praktikë e loshme. Kjo bluza e zezë është me shenjën e Future Fashion Faces World. Arbër, shikon, ne du të ndalemi të kjo peripeci dheri të momenti triumfit tuaj, po këtu në tavolin, në tavolin e emisionit, shikoj që është shiriti që ju ka etiketuar si Mr. Balkanin, është vëndi i dytë që ju keni zënë në spektakel. Dhe evening wear, kostumi më i bukur. Pra, kostumi më i bukur klasik i veshjes. Pa. Do t'ju lutesha edhe kamerës të në shoqëronte me të gjitha trofet që ju mund të rëmbenit nga ky spektakel bukurie. Shiko, unë ka, me vete ju kishtë edhe një qantë. Po, kjo ishte qantë atë cilë... Qfarë donit të thonit për qantë? Ishte qantë që ishte pjeset gjithë konkurentve. Po, të cilën ne dhuruan... Sa për ju shkuat aty? Po, këtë qantë ne duhet a kishim gjithmonë me vete, qoftë dhe në praktik, qoftë dhe në spektakl që bëheshe gjithë të mbrëmje. Po, unë besoj, shikoj, di pse i tregojmë të qantë, sepse qanta që soli fatë, besoj. Besoj, po, besoj. Dhe, sigurisht, njeriu, edhe për gjera ka që të vogla në njerë beson të këfate. Munde, ta... Të ka të që mbeten fatësielë se... Pra ka qënë një avë atje në Antalja e mbushur me prova, me koreografi, me... Me catwalk, gjithë ditë më bënim catwalk, në 3 orë kishim 5 minuta pushim. Kishit besu regjim në ushqim
Po, dieta? Në, për dieta nuk kishim dieta, ushqimi ishte shumë i bollshëm, si në çdo hotel me pesë. S'kishin merakat ose mund të kishin parametrat në atë një javë? Nuk besoj që për një javë mund të prishen linjat e trupit. Por, doja të thoja se veshjet që duhet i kishim, ne ishin red and white, black and white, kostumi klasik, kostumi popullor dhe këto katër veshje, kategori. Kostumi popullor dhe më fal, fashion look, ishte ajo e cila na pëlqente neve, cila na duke fashion, po. Për të dukur trendi momentit. Po. Përmendët kostumin popullor. Ishit me kostumin popullor po, shqiptar? Po, me kostumin verior. Ideja ime e parë ishte që të merja kostumin jugor, por nuk arrita që të asiguroj atë. Më pëlqente më shumë kostumin jugor, drejtë të them. Por atëherë fatin me sa duket u asolli kostumin kostumi verior po, i shqiptar. Me plis, me xhamadan, me ato të poshtme që janë të bardha me vija të zeza. Po. Soli emocione dhe kjo pjesë besoj e veshjes. Ishte emocionuese, bëm karakteristike kombëtare. Po. Po. Ishin çmime në lidhje me veshjen, shpërndaheshin dy çmime, e cila ishte national costume, të cilën e mori një djalë nga Malizi dhe një vajzë nga Algjeria, më duket. Po. Po vajza që fitoi këtë event. Do, si më fal të ndërpres fjalën, lapsus, ishte vajza nga Sri Lanka që e fitovi kostumin. Për kostumin më i bukur. Po. Imazhin thamë fitoi të mashkullit. Vendin e parë fitoi përmeshkuj djalin nga Ukraina, Nazari. Po për vajza? Për vajza ishte vajza nga Algjeria. Po. Si vajza më fashion, më më e shkathët, sepse aty nuk mateshin bukuria apo trupi, mateshin veshja, duat them jo vetëm bukuria apo trupi, po mateshin veshja, shia, qëfar shia e ke, dhe nbi të gjitha ishte sjellja. Dhe sjellja. Po, intelekti u testua i konkurentve? Besoj se po. Edhe ajo ka qenë pjesë e kategorisë përzjedhëse. Po, përzjedhëse. Dhe pastaj erdhi nata, besoj nata e spektaklit. Kishte dy natë. Nata e parë ishte, dua të them, nata e para fundit ishte mini gala show ku u kurorzova me çmimin evening wear dhe natën e fundit ishte nata finale ku mora dy çmimet më të rëndësishme. Që ishte vendi i dytë. Vendi i dytë dhe Mr. Ballkani, po. Mendoni se do ta vazhdoni pjesën e modelingut? Kam dëshirë që të vazhdoj derisa sa të them që jam lodhur, ndoshta. Ju s'do t'i ndani tani, se është si puna e saj dashurisë që kur e prodhon dhe funksionon një gjë për herë të parë, pastaj nuk i ndahesh. Po, mendoj se po. Dhe ju botës modelingut tani e ndjej, për më pëlqen dhe ky lifestyle që është në botën e modelingut. Po, kontaktet tuaja të para me Albana Çakshirin si kanë lindur? Albana Çakshiri realizoi një spektakël në qytetin tuaj. Po, në Children, Mr. Children, po, në Pallatin e Kulturës në Tetov dhe unë shkova atje vetëm që të shikoj koreografitë se si është, si mund, duat të them se si... Do jetë një nga afër botën e spektaklit. Po, dhe... Edhe ngecët aty. Më pëlqeva, ja. Dhe pas të eftesës nuk i thatë jo. Nuk ishte e mundur që të thaja. E po këj bloku? Këj bloku ishte që e mbanim përshënime në... Në event, por nuk kemi pasur nevojë. Ti ke dëshmitaruar si relike? Më tepër, po. Kisha blokun tim që mbaja shënime, por nuk ishte shumë e nevojshme për shënime. Për shkak se koreografia mësohet me tru, jo me të shkruaj, po, me shënime. Në fund të bëm dhe një kërcim, ishte një kërcim Ballkanas, të cilin na e tregoj Ivo, një koreograf, i cili na e tregoj Ivo dhe duhet... Në e mësoj dhe duhet që
vajzat dhe djemt, njërë vajzat të bënin njëtën lëvizje, të njëtat lëvizje, dhe djemt të bënin të njëtat lëvizje me anë të shqisës të dëgjuarit. Aha, ju e patë të kishë, vështirë? Ishte e vështirë, dhe koreografia në fund nuk doli si që prisnim, përshkak se disa nga konkurentët bën disa gabimet të vogre, që ishin të dukshme. Po, mirë të pranueshme në një natë me kaq shumë emocione, si kundur janë shmimet, se në fund fundit njeriu... Ishin të pranishëm më shumë se 150 shikues në salë. Ishte sala vërtet e madhe dhe kur dilje në skenë... E, skena ka magjikë, fëmonë. Ishte vërtet magjikë. Kush ka qenë prezantues i këti spektakli? Prezantues i këti spektakli ka qenë... jo, një vajzë, një vajzë, e cila ishte nga Brazili, Jessica. Aha. Që ishte fituar ndo njerë shmime në këto kompeticione? Po, dhe ka qenë ndo njerë në një kompeticion të mbajtur këtu Miss Summer World në Durrës. Po. Ajo ishte e cila na dirigjonte, mund të thuash, në skenë. Po, Shqipëria realizon në fakt Miss Globe. Po. Një nga eventet e radhës ka qenë jo më larkë se para disa muajsh edhe në Pokradec, po, si stacion, nërsta eventi pastaj kryesor u mbajt në Tiran. Arbër, ju më thatë që jeni 21 vjeqë, vazhdojnë studimet? Vazhdojnë studimet në Universitetin e Europës Juglindore, që është në Tetov, në tretimin, në degën e kriminalistik, security dhe kriminalistik. Jam në vitë tretë. Kanë lidhje këto, se më kujtoni që në spondi, në fakt... Nuk ka lidhje që më bëllë modelingu me atë tretim që kam vazhduar unë, por ajo zjedhje ka qënë para disa kosht, të cilën nuk do të alë pa përfunduar, por dhe modelingu nuk e lëmë brapa, nuk do të eqë dorë. Një, le të themi, specialist krimesh? Detektiv. Trendi, detektiv krimesh, trendi. Dhe model. Dhe model, nuk e di se sa do tjetë e lehtë për ty. Por pa pun nuk... Ta bashkë edhe këtë kostum biguris. Po pa pun nuk arjetë, zi normal. Ne mund shikojmë edhe një detektiv mister. Është diçka pak më speciale, mendoj. Kohët ka ndryshuar. Që kur më lajmëruan që do të kishit sot në edicion e radhës të emisionit një model, nuk më këshin thënë emrin, filloi këshëria se gjithmonë njeriu kërkon të di kush do të ishte i ftuari, pse u futa në internet dhe gjetë të dhënat mjaftueshme, të cilat është më s'do t'ju ndahen në faqet e internetit, besoj. Besoj, dëshpresoj. Se të një publik. Nuk mund të ambientohem, e kam, po, nuk, e kam... Besu do të vinde oferta publicitare... Për firma, ndoshta të ndryshme, ajo është të ndrejme, të cilën, që në momentin që zgjodha modelingun, e kam... Kush ka thënë për herë të parë që jeni bukur në familje, në shoqëri... Mendoj se mami. Mami, gjithmonë prindjes. Po, kur e keni parë veten në pasqyrë, pas marjes vëndit të dytë, i thatë vetës që, wow... Nuk mund të abesoja, vërtet, sepse ata ishin profesionist në atë gjithë. Se dodhë në njërë miti narcisizmit, kur njërë ju shikon vetën në pasqyrë, edhe bërë një lë bilanci rrët bukuris që ka. Po, po. E kushtoni shumë kujdes vetës para pasqyrës, sa ko merë? Mendoj se 2 orë në mëngjes. Mund të mos jenë dhe të në... Normal tani që kemi fituar edhe çmimin e dytë edhe Mr. Balkani, nuk jam pak rritet përgjegjësia e... Të mbajturit të dukurit lukët, pa. Si u prit në ambjentet universitare ku studioni fitoria juaj? Ishte... Se besoj i kishit lajmëruar njerëzit që qikonin eventin? Të gjithë e kishin marrë vesh për shkak se isha në një intervist para se të... Shkoja në këtë kontest, ndërsa kuru këtheva ishte një pritje marë mëndë se gjithë njerëzit e mi, gjithë miqë, gjithë mundet, jo gjithë Tetova, por gjysma besoj se pa. Jo, se atës e mati, pse jo gjithë Tetova,
Po, mund. Patjetër që kanë shijuar fitoren e një djaloshi bashkëqytetar që sigurisht nuk e zhgënjeu për solli çmime. Por dhe po gradet sikur erdha se sot arrita për herë të parë pas këtij kontesti sot erdha. Edhe këtu që është shpërndar lajmi. Këtu ishte shpërndar lajmi vërtet shumë. Ishte është një gjë shumë emocionuese ti je një person publik. Personi publik gjithmonë ka edhe atë riskun e vetë të personit publik, janë fjalët, janë thashë themet, gjithmonë ato dalin pastaj në plan të parë, deri diku edhe të mërzisin ndonjëherë. Por ti do mësohesh tani me këtë trend të ri jetë. Me këtë lifestyle. Me këtë lifestyle. Ju that keni gjyshin në Pogradec? Po. Njerëzit e mamit? Po, njerëzit e familje e mamit në Pogradec. Vini regullisht në Pogradec? Vi shpesh, më te për në periudhën e verës. Tre muajt e verës, si zakonisht i bëjë kënde. Po. Pa tjetër që do jesh figurë e pare dhe e dashur për Pogradecarët. Shpresoj që ta pranojnë këtë, të më pëlqenjë, shembull. Dua të jem përderisa të kam vlerësuar në një kompeticion botëror, mos e vërë ndryshim që s'do kalosh pa shumë emocionuese kjo seri në qytetin e Pogradecit. Statusi juaj civil? Single. Jo i dashuruar. Jo, as i dashuruar. Se ne ndonjëherë dhe zhbirojmë kur kemi të ftuar në emision rreth jetës së tyre. Po. Si e kaloni kohën e lirë ju Arbër? Kohën e lirë unë e kaloj në lokalin tim që e kam një game zone për PlayStation. Ajo më pëlqen, është pasioni investim. Që kam për prindrit? Po, dhe paga shumë disa kursimet e mia. Marrëdhënia juaj në 24 orë me të bukurën, si qëndron? Si fillon dhe mbaron? Sa përqind zë kjo elementi i bukurisë në jetën tuaj? Më falni, nuk... Atër, pyetja ime më konkrete do t'ishte gjithmonë me vëmendjen tek bukuria, sa pranë sa jeni ju në një 24 orësh? Tek bukuria? Me të bukurën. Të bukurën, ku dion, në qytet, të bukurën në fakultet, të bukurën... Mendoj se 24 orë, vetëm kur fle nuk... Ju jeni pranë të bukurës. Pa. Keni një model në një, ku dion, shembul që mendoni të gjane në fushën e modës? Për momentin jo, duhet jem ai shembulit që duhet më marrin. Mos kesh një bazë, le të themi, ku ju i referoni imazhit tuaj. Doni të jeni vetvetja në këtë pjesë. Veshja përzgjidhet tashmë me kujdes nga ju, është veshje po, që ka pas stilist të veçantë, apo ende? Jo, akoma jo, por besoj se në të ardhme mund të gjenë dhe i... Me këtë pjesë. Po, mund të gjenë dhe i stilist shumë të veçantë. Si është pjesa e marrëdhënies spektakleve të bukurisë në qytetin tuaj në Tetovë? Organizojnë shpesh evente bukurie? Jo shpesh, por atëherë që organizohen, besoj se organizatorja e parë duhet jetë Albana Çakshiri. Ajo është organizatorja e eventeve të bukurisë në... Ato pak që janë bërë, besoj, mbërë firme Albanës? Ato pak që janë bërë, ato të gjitha janë mbajnë firme, si që thati, mbajnë firme në Albanës. Tani, besoj, do të keni dhe ftesa nga... producentë të tjerë që ndiqnin spektaklin, apo kanë filluar ftesat, apo edhe kontaktet me shokët dhe shoqet që zot në këtë event? Mendoj se dhe kontaktet mes modelve të cilët ishin atje, do më ndihmojnë për të vazhduar hapat më tutje. Me producentët antarë të jurisë ruani kontaktet? Po, me disa prej tyre, për shkak se disa ishin pak më të zynt, pak më... që nuk jepin shumë, si që e themi, në muhabet. Ndërsa disa ishin të hapur, të qiltër, të sjellshëm, ndërsa disa rinin pak më të zynt. Në base, me kalimin e kohës,
do të vinë dhe ftesat për e tyre? Shpresoj që po. Mërdhënje juaj një jetë në përditëshme me letërsin, me filmin, me teatrin, si që ndronë? Me filmin më pëlqenë shumë, shembul, ëndra ime si vogël ka qenë të bëm aktor, por ishte... Ka devijuar rrugës për së gjëret. Nuk arrita. Doja tyja në shkollë në Tiranë, por... Pas të e përzgjedhjen e bëtë në Tetovë. Po. Pra me filmin, si që ndronë marrëdhënia, keni një dashuri për filmin, po. Një pasion të fshehur. Besoj se po, e kam një pasion. Edhe ndiqni filma... Më tepër ndjek filmat të Hollywoodit, po të më pëlqejn filmat aksion, komedi, komik janë pak më special, mund të themi, por komedia edhe në Shqipëri më pëlqen shumë. Por raporti juaj me letërsinë si është? Lexoni? Në kohën e lirë besoj se po. Në kohën e lirë si po. Më pëlqejnë më tepër librat të cilët janë tregojnë diçka. Frekuentoni kineman në Tetov, teatrin Tetov? Kineman nuk, për fat keq, nuk kemi në Tetov. Po, besoj kontaktet me Shkupin se nuk është larë Tetov. Po, në Shkup kam vajtur shpesh herë për në i premier të në i film. Filmat si zakonisht bëjnë në përkëthim Macedonas, por anglishtja më ndimon më tepër. Ju kanë bërë ftes nga televizionet për që në pjesë e botës mediatike? Ftesa e parë... Moderator e emisioni, jo si iftuar, po, për që në pjesë e stafit të televizionet, ku të keni emisionin të uaj? Akoma ja. Ende s'ka e në ftes e til? Ja. Po ndoshtë në rrugë të me si për... Shpresoj që po. Edhe ju s'do t'i thoni jo. Nuk... Do t'kem një kohë që t'mendohem, besoj, varet qëfar oferte mund t'jetë. E, se duhet përgatitën i edhe me këtë pjesë. Gjithmonë mediat gjuajnë imazhet t'ila për t'i pasur pjesë të botës televizive. Po, është, mund të them që është pak herët për shkak se unë më tepër po mendoj për modelimin që të arrinë një famë. Sigurisht këtë pjesë arritët deri këtu ku jeni. Ndoshta do të ketë stacionet të tjera në event të tjera bukurie në botë, me tjera të shmime, pse jo. Dhe shpresoj që të jeni edhe pjesë e spektakleve të televizioneve shqiptare, se të shme ju hytë kësaj lojet bukur, le të themi, të qenurit personazh VIP. Më përqenë. Tjeni në vëndjene medjave shqiptare. Shpresoj që të arri kësaj. Dhe unë të urej shumë fatë në faktë. Mirë Arber, ka qenë kënaqësi që të pata në studio. Kënaqësi ishte ime. Ndoshta kalojnë, unë shpresoj që ndoshta të të rikem në studio në një herë të tytë. Me trofe të tjera, me çmime të tjera, me eksperienca të tjera, nga kjo botë që ju keni prekur, por që e keni prekur si fitimtar. Shpresoj që... Së shpak gjithë këto çmime. Shpresoj që... që të arri të marrë çmime tjera që të vi në këtë studio të shumë të bukur dhe... Shumë faleminderit, unë do ta mirëprisja edhe një kontakt tjetër me juve në InfoFtes. Kënaqësia do tjetë ime. Të ndërruar miq, kemi qënë me Arber Abdullahi në studio, personi që zuri vendin e dytë dhe Mr. Balkani në Future Fashion Phase World 2017. Do t'jemi sërish me një tjetër tëftuar javën ardhshme, deri atëherë natën e mirë.